لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي أرسله أرسله الله من العالم كله بشيرا ونذيرا. أما بعد، أوصيكم أيها المؤمنون ونفسي المذنبة أولا بتقوى الله تعالى، وأحثكم على طاعته واتباع سنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. صدق الله وصدق رسول الله فيما قال وكما قال. فلن دريمت مثل الظريمت إلى كل فتح الله فجبتوت صدقات السلام توشن فتدبوه لتوه محمد صلى الله عليه وسلم وآتشان شير الله توشن فتح ثمسة نيرا في كتيمة تدعاس إشتهد أدريني راكو نيريو إبن دعا vetëm se adhuron Allahu Gjeleshanu. Kër njëri u thëtë o Zotë i një, vetëm se ka adhuron Allahu Gjeleshanu. Edhe në qovë se njëri u nuk shëh dhe një gjurë të përgjitje së ti dhe së të asë për janë se Allahu Gjeleshanu, atëherë le të di se fjala ja Rabbi, ose o Zotë i një, ose duaja me cilët fjala është bërë, pa marë përësisht, është shënuar si adhurim të Allahu Gjeleshanu dhe se vapi e kohës dhe fjallat e që fjëvër dhe të gjesh ditën e kiametit. Ja me nësër Allahu Aleyhi wa sallam thëtë inë me dua huën ibadet, të të bërtet duaja është ibadet. Në është të ja me nësër Allahu Aleyhi wa sallam me një hadith thëtë Allahu Gjeleshanu do t'i përgjigjet lutjes së robit të ti për tëri sa robi nuk mërë aqele në përgjigjen Allahu Gjeleshanu. Për tëri sa robi nuk thët se val nuk më përgjigj mua Zotin, apo Allah nuk më përgjigjet mua. Asë si nuk është e lejuar dhe nuk është e vyrtiteve të muslimanit që një musliman të tregohet pesimist. Veshë në rishë kërë shumë bërë të përgjitja e duaz të cilën një ka bërë Allahu Gjeleshanu. Qëfar fëtë Allahu Gjeleshanu? Me një hadith këtësi, Allahu më gjithdoa fëtë, unë jam me mendimin e robin tim që ka për mua. Unë jam me mendimin e robin tim që ka për mua. Pra është dhe njëri prejneshë, le të marim dhe të analizim vetër tonë dhe mendimet tonë. Qëfar mendim është kena ne për kryuësit tonë? A kena mendim se lutje në tonë dhe të pranat Allahu Gjeleshanu hu? Apo mendim jonë është se lutja jonë nuk zetën të Allahu Gjeblonë? Dhe qovë se ne mendim dhe jena të bindur dhe kërkohë që ne kena të bindur se njëri, për jam rejë se Allah Malinu se në të lutër i Allahu nuk i qenë të bindur se Allahu nuk të përgjitë e tjube. Pra në qovë se ne nuk jena të bindur se Allahu dhe të në përgjigjet neve, atër Allahu nuk në përgjigjet neve. Pse, Allahu Gjeleshanu ka përgjigjet neve, unë jam me mendimin e robin tim që ka për mua. E qovë se robin im me ndonë se unë dhe të fatë, unë të të shumë se dhe të fatë. E qovë se robin im me ndonë se unë dhe të buha më razin e atë, unë pa të shumë se buha më razin e atë. E qovë se robin im me ndonë se unë dhe të uvëzoj atë, unë pa të shumë se dhe të uvëzoj. Në qovë se robin im me ndonë se unë do të futi me qëndet e ka bindje, se unë do të futi me qëndet, unë do të futi me qëndet. Ka njëre se të fatë për keqë, edhe i ditë në Allahu Gjeleshanu, edhe nuk janë të bindu se Allahu do të përgjigjet. Në e thamë, o njëri,
Nuk i lutesh në një trijese, i lutesh krijuesit tëm, i lutesh aty i cili është i gjithë më shirëshëm, i cili është furnizues, tek i cili çdo gjë është në të tija. Pra aty i lutesh, duhet pa tjetër qepsi i përgjigjes se lutjes tëm që është që ti t'jesh i bindur kesh me ndjek të mirë për Zotin tëm. E si Allahu që beshanu në të tija për ti me ndonë, apo në bindjen tëm dhe është se Allahu që beshanu në të tija. Jahudit kam parë për bindje se Allah në është bërë kushtë. Jahudit e kam parë për bindje. Edhe e kam, se Allah në është bërë kushtë. E qëmë se ne mendim se Allah në të në jetë një dhe. A të në këna për gjarë Jahudit. Pra nuk këna mendim për fatë të keqë, nuk këna mendim në mirë për kërjuar si të anë. Dikush më thotë, unë jam optimist në të vërtet. I lutë në Allah në që beshanë në për të Por, e ndë duaja i në të shpërnuar të Allahu që të shëmë. Qëpar i themi në ati? Pra, ne nuk kemi qëpar të themi, i ka thonë për në lejtë se Allahu më lehu se në lehë për gjithë për për njërës. Thë ditën e kjerë, e thëmë se adhurim të duaja është të adhurim. Kam lejtë se Allahu më lehu se në lehë për ditën e kjerë, Allahu që të shëmë ku do t'i ferasë njërës të cilët kanë bërë dua, dhe Allahu që të shëmë nuk është për gjithë dua se t'i Do t'i theras ato dhe do t'i filloj që t'i shpërblej për dua që i kanë bërë dhe që nuk i kanë gjithë përgjigje të dunja. E qëpë se ti e gjesh përgjigje të dunja, atëherë për t'i shumë se aji shpërblimi nuk do t'i jetë i njëtë për shpërblimin e ati personit që nuk i kanë gjithë përgjigje në dunja. Pra, do vim dhe do marim të mira për Allah në Gjeveshanu. Shka për dua dhe t'u falim për qije, dhe t'u grihet me rejgjën e gjëtjet, pra, aq shumë Allahu do t'i shpërblej ato persona që nuk kanë shpërblyer në dunjë, se që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, do të mendoni apo do të dëshironi njerëz të sikur asnjë lutje në dunjë mos i shpërblyer në dunjë. Pra, këtë gjë do të dëshironi njerëz të tjerë që janë. Edhe ne do të jena kreativë të të dëshironi. A ne çfarë do të mërzitë nga ato dunjë, në çon se Allahu nuk na përgjigjet. Pra, duhet të mërzitemi të njëherë, në qëpë se Allah nga përgjigjet në gjitha lutje. Nga se ku të kena ditën e kiamet e dua e cilë e të cilë e të të rahatesën. Zdo e kemi në binon qëtër. Pra, aq shumë Allah u që dhe shanë më të njëherë. Aq shumë Allah u që dhe shanë më të të shpërbreja për të dua kompenzoj. Dua e tira, e tira me të mira, ditën e kiamet e s'ka që dua gjitë. Të dëshironi në sikur asnje dua në dunja më si shpërdoj. Pra, dhe të jemi optimist dhe të të duke me Allah që dëshanë më duke qenë të bindu se fritin e duas dhe të shumë një përgjishim qofë në dunja apo qofë në ahjet e kumë kohë një hadhe o estafirullahi u lëkum, estafirullahi u lëkum.